Ekipet e shpëtimit po vazhdojnë të palodhur kërkimet në ditën e 11 për të gjetur sa më shumë të mbjetuar nga tërmeti shkatërrimtar i gjashtëkurtit, i cili goditi Turqin dhe Sirin. Temperaturat e ulta dhe orët që po kalojnë po shuajnë më shumë shpresat për gjendjen e personave të gjallë në ngërmada. Megjithatë, mrekullitë vazhdojnë të ndodhin. Një vajzë 17 vjeçe arriti të dalë gjallë nga gërmadhat pas 248 orësh. Ajo ishte në rrënoja të një pallati shumë katësh, në rajonin Kahraman Marash. Nxjerrja e vajzës u mirëprit me duartrokitje nga ekipi i shpëtimit. Ndërkohë, bilanci në Turqi dhe Siri nga tërmeti apokaliptik ka arritur në mbi 41.000 viktima. Dëmet nga lëkundjet e tokës janë kolosale në të dyja vende, duke lënë mijëra të mbjetuar në qiell të hapur. Ndihmat humanitare të OKB-s kanë filluar të hyjnë në veri perëndim të Sirisë në pjesët e kontrolluara nga rebelët, përmes një korridori të hapur kufitar nga Turqia. Më herët presidenti sirian Bashar al-Assad ka rënë dakord të lejojë OKB-n që të dërgojë ndihmë në pjesët e kontrolluara nga rebelët dhe përmes dy pikave të tjera kufitare nga Turqia, por vendimi i OKB-s për të kërkuar lejen e tij ka ngjallur kritika.